Kërës do pëtë. Po të këthejmë i tashë uh, qenë venda sakë, edhe ditës, ka qenë dita e kovshve të pas tre, uh, dje me 4 prill, e këtu e kemi Elsen nga fundacioni uh, Kështë dhe, tash me këshurje dhe njerën fundacioni për qenë, se ma herë... Për dretat e kofshve. Okay. Për e kavëshve, ok. Pak ma gjonë. Për dretat e kofshve. Po, ka njerë, edhe në emision e kompërment, ka njerë ingutë që a përshamul këtë këto grupet për dretat e kavëshve, dhe jo, ajo, jeni vesh për të kavëshve, vesh për qenëve dhe të mocave, se për kavështë tjera asos që... Unë faktikisht nuk e hasë një kafë, shumë në është një un, okay. un, vegane, unë e kamën për drejta të kare. A një me më konë vegane në Kosovë me më mbulu nevojat për hekur, për potasion, jo. për këtë këto, jo, uh, jo. për kardet, proteina? Dhe, për proteina hitëse hitëse, proteina të vine dhe prej mm -hmm, uh, shumë produkteve tjera jo shtazore gjithsesi uh, që vitamina B12, vitamina D, ashtu kështu dhe njerëz që hojnë mesh edhe konsumojnë produkte mm -hmm. uh, shtazore e kanë, kanë mungesë. Kështu që edhe okay. në jetë okay. familjare të mishit okay. janë që kanë mungesë, kështu që në një mënyrë uh, pse mos më marr suplemente shtesën po, ato, po. se dhe ushqimi ditësor i të, të bëshëm uh, tricky, që me thonë shumë si si ki gjithmonë organike, nuk i ki gjithmonë po. sigurta, se ku po vinë, e përmande ma iret qës... një nj nutricionist të ke jënë produkte kinëse ushimure. Kinëse ushimure, që edhe edhe plus në Kosovë, në përbisoj që pajtoni me mund, nuk ka dhe shumë uh, kontrol. Mm. Po, kështu që mishë e në djatë një të heqë, kështu që edhe mos kësha qenë vegani isha tut me o në ngërmeshë dhe djatë në Kosovë, kështu që së përdu mi friksu po është edhe uh, nuk është fështirë, definitivisht kur mësohësh, i dim paka shumë se qka dush me hëngër gjithë do ditë edhe, mm -hmm. edhe uh, i ki disa recetat, mira, nuk bile bile i kina bodo recetat. Nuk është fështirë, po ashtë shtrejnët. <laughs> jo, ashtë shtrejnët nuk është, sepse uh, nërmaj nëse shkojmë... Kusë të, në borë, na? <laughs> jo se nëse shkojmë i blea ato ushqimet e procesume, cilat no. janë që duken si meshe, ta, se no. tash edhe për gjithmonë tregu prodhën edhe për vegan të imitime, se qysh no. doket mishë ose veza ose kreta ato, nërma që janë pak ma shtrejt, por nëse fokusohemi vetëm në plant-based, i bjen ushqime uh, me, me baza bimore, bimore. atërë është është okej okay, se na kemi edhe uh, perime dhe pemë këto shumë të mira në Shqipëri, kështu mm. që pak ka shumë ujna me me nuk është edhe shumë shtrejt, po tashmë varet. Me hunger healthy në Kosovë ose në kudo tjetër është gjithmonë pak më shtrejt se sa me hunger as junk food as i sh, uh, ushqime shpejta. Po mm. gjithsesi se, më mirë me pagu tash për ushqim të shëndetshëm se sa masa ne i përbar na mjek. Kështu që është një mm. sakrificë po po. Edhe kualiteti është i jetës është shumë shumë më i mirë, do të thonë, është shumë më shum i mirë me ushqim të shëndetshëm. Edhe në momentalisht kur e konsumon e çato do të thonë, jo vetëm prit tarmën, po. plus të ani ushqimet procesuar me me yndyrna saturuar, do të thonë, ngopura, atëherë veç ju shtohet apetiti, e keni probleme, tani ka shumë probleme tash shpërndodhë kjo epidemia e këti barit për diabet tipit 2, ozempikut, që njës për janisë me marë për humbje si kont, të peshe, që ka shumë kontraindikacione, shumë të këshia, dhe ajo Kjo s'pju kushtan shumë njerëzve deri një mi fund të ishte në Anglinë në mujë. Që më të ka, ka munges të asaj, pjur. edhe kështu që ka munges të asaj, kështu që njerëz që për një ka nevoj për atë i raq, nuk janë të e gjetë, kështu që... Për më ullë peshen për shkak të shimeve, jo të shëndashme që i kemi. Po, mirë t'i këthejmë i të postri, mm -hmm. po, ma shumë si qytetarë, besoj që na intereson uh, që ja e qenëve, se mm -hmm. po kryohet një loj, uh, një që shë përmendëm të shdesht të anu mi krasu që ashtu, për njejtë që shë përmendë në ma erët uh, punën si uh, që shë pot një farë reakcioni i populatës mm. ndaj një dukurie mm. si puna ndaj të gazetarëve që i shtinë hunë gjithë shka, që të ka edhe të një e lidhëm të shka dhe me qenë, së deshtë të anu parazu, të më thonë, po s'ka lidhje, uh, po si dukurije në të barabarta, se është të kryu një farë averzioni dhe ka një pjesë të qytetarë, një farë polarizimi, një pjesë të qytetarëve që po dojnë me zhidhë problemin sa so ma shpejtë edhe nëse duhet të më në nërë dhënë ndryshme, mi mm -hmm. hek qanë pej rrugës, një pjesë të qytetarëve që i dojnë ata shumë, edhe i këshyrin, edhe ju epin u shqimë për zëdet, e këta tjerë të akuzojnë mm -hmm. pëse pja u mundësani që këta me nësulmu në isëm neve. Mm -hmm. uh, po, është një, një tem që e kemi folë që sa vite tashma, edhe uh, mu përmjen shumë këtë që edhe prej vetës që punojnë këtë fushë, po edhe prej njerëzve që presin zgjidhje, mm -hmm. që 5-6 vjetë që jemi natu marë me këtë qështë si organizatë, institucionet shumë pak kam bo me, me arrit një rezultat që ndrushëm zgjidhjes. Se është i mund që medhe, edhe, edhe dhe zgjidhja e humane dhe që ndrushme e qenë vendat cakë. Të kishin njësë para 3-4 vite, 5 viteve me masa që janë propozu në qyshë në fondimje njësë të dytës, me atë strategjinë komptare, në sot dhe kishin pas një situatë shumë atletë. Që ka përshojmë sot, edhe mas një muje dhe mas gjash mujeve është vetëm shtim qenve enda cak, braktisje reja, sepse burimi i problemit asë njëherë nuk po trajtojë për institucionet ona, si, si për shumë probleme tjera dhe qështë tjera, asë po që po në anën tjetër është të vërtet që një grupi njerëzve um, është shumë kunder edhe me të drejtë, dojnë me ecë lirë shumë, dojnë që fëmija e ty në mos me usulmu për i qenve enda cak, edhe na duhet si aktivist për mbrojtjën e kashme me pra ka qenë sulmën, ka në se cilin logik, agresiv, tash na nuk mundam fajsuni çam se është agresiv se kafsh tek fundit na e dim pse bon agresiv është edhe pak edhe për traumave njerëzore edhe kemi një shoqëri të dhënshme ato e them me shumë uh, bindje sepse ne çdo muaj bojme edhe kallëzime penale për abuzime ndaj kafshëve jo vetë çanve po dhe maceve dhe kafshëve të tjera dhe tegra kështu që si shoqëri tash gjithë këto dukuri negative bojnë që uh, problemi me qendrua do ai shumë simptomat e problemit në rrugë kafshohen njerëz të pafajshëm se zakonisht çantë shumë interesant nuk e kafshojnë ato që ka shumë vetbesim edhe agresivitet ndaj tyre, po shkojnë e gjenë tani personin që edhe friksohet edhe është pa, ma i pa mbrojton. Po për sytë të qanit, ajo është njere dhe është armik, sepse është traumatizu për njëret ma herët. Ose për një fmiot, ose për një kombit bardh. është shumë interesant se ka qenë që e, e sulmoj një kombit bardh, e sulmoj një, një person që ka një kapoq të zi, ose disa dukuri i gjenë ashtu asoscion që pasaj... Asocion që ma heret aje ka fitu një farë traume pre asaj. Në anën tjetër, edhe milion und, edhe milion në gjendje të keqe dhe mazi e banë situatën. Kështë që në anën tjetër nga njerë dhe mundohemi të të i thonë... Kështë që nësitë probleme. Ashtu se njerë thonë, ju për i shumëni, se ju për i usheni. Po jo, se këta kam beturina qatë shumë në Kosovë, sa që e përmendë majrë me dhe lagje në spitalit, edhe këthejmë aty se kemi bëdhe një numrem që anë vendat sakë, po i këthejmë ma vonë, okay. uh, tufa të qanëve cilë janë shumë të ushqyshëm, janë, janë të mdhej, janë asë njëni nuk ka qenë në në peshë, të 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 kuj gjenë ata ushimi nëse nuk ju shenë gjithë qytetarët. Okay. Nuk ju shenë gjithë qytetarët. Na e kemi bëdhe një anketë në vitin 2022-2023 për me qytetarët e Prishtinës edhe Rëthines, do mm -hmm. të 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 ka të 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 20-30% që të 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 kanë të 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 është burime uh, uh ushqimore gjithë Që nuk është që na si aktivist jenë ata uh, tu i ushqy ata që ata mund barshtu. Na bili bili aktivistet edhe paguim vetë pare me i kastru sterilizu Ska, vetë mës me i lonë me ushqimu. Që komunat në këtë rasu në shumë i kritikoj se nuk po bojnë pun shumë intenzive sa për përket kësaj. Që 5 vite jemi të e thonë që duhet projekte kësëvele aktive. As njëherë mës mundalë në ditë me dalë veterinarët ekipe. Në projekti kastrim, sterilizim... Vaksinim dhe lëshim. Lëshim. Se për momentin s'kemi sterhimore, nuk kanë kumë i Ista, që... A shë e shishim, ka pas shumë a shumë qenë me, me, o, me, dhe më thon, Me vath. të verdhë në për rrugë, ta ka shumë a pak, dhe thonë e, o, se se të të fyrës, e, e ndryshon, ka nëllë për... Ose, që është dinamika e qenëve, dinamika e qenëve ndryshën, ka lindje të reja, ka braktisje të reja, do të të burimi problemit, ka povinë qenët, Ka edhe ashtu që vim prej komunave tjera, dikush një -nj -nj fshatar, që një vet i, i veti ka bunda është ta në në i bjerën midis Prishtinës, po. ka edhe ashtu. Po, na du të me kuptu që njerës të vazhdimisht braktisin në Kosovë kafsh, në gjitha komunat, na i shojmë racat e ndryshme. Edhe kafsh që si i kanë marrë të shpia për po. po që edhe që i kam blej ose diçka tillë. Po sepse shumë vështirë më bajnë diçka. Na e din, na kemi kanë. Ka qenë an... ka qenë problem në vërtet kjo, më kujtohet edhe në Francë, edhe N Itali. si për Angli aku, ka se ka pas fushata shumë të mëdha të qeverisë, që uh -huh. edhe mi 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 kërcnuan njerëz që i braktisen, uh -huh. uh -huh. po edhe më tregu që më u ndihmu të qesh më majë çan se çan, domthon, çmimi është i lartë i ushqimit, domthon ka domthon ka ushqim të veterinarë kushton shtrejt, stili jetës duhet më ndryshu Sjone. se duhet më najtë ma shumë të shpia, mm -hmm. se nuk është qani si moca që mundët më najtë ma shumë se qani vetë, prapë as moca nuk bënë më najtë këtë vetë, po uh, i praktisin, veç i lojnë. I praktisin, se është shtirë mjë se Dikush është qanin edhe mocën që i konë shpesi si fmi, si antarë familës, o dikush për. si të i botë pak ma i fështire e lëshat. Edhe shumica është, unë kam plët edhe afe njerës shëqni që uh, minjeri kanë qitë në adoptim pas taj kashtë, kanë thonë shumë s'pomaj se tash, okej, okay, pëmlin dhe fëmija ka alergji. Anë marë qenë po, zek... po menu. Po, më durë një punë që do nga me uftu shumë a shumë, edhe oh. ma mirë me ditë se a i kje dhe dikon shpit që mund të mundët mu përkujdesa dhe pak për qaqen ose mace, mm -hmm. se sa veç me marë edhe pastaj ti e lenë rukë se këtu s'kena strejmore. Në shtetet tjera ti mundësht edhe me braktis me një strejmore që pagud në të shtapri shtetin, në të shtapri organizatave ato në nuk edhim sakt, po gjësë se ka braktisi ma pak e adoptime ma shumë. Mm -hmm. për, sh, për shambull në ni me 2 milion banor, por se këto partner ton organizata të mëdha që na kanë tregu, kanë tregu që vetëm 150 vende për çans të i kanë për 2 milion banor, që shumë pak, sepse aty braktisja është pothuajse si ka turnover Po, se, shpej, sepse braktisën po shumë shpejt adopton, do më thonë për 3-4 ditë, një, një qanë i matë se adoptot edhe shumë rral në bedin një qanë shumë agresiv ose i smut ose diqka në sërimore që në ashtë i dute dhe me autonazu, ose mja, mja boqare në Te na, kur po thonë, po e bojmë sërimore me 4.000 qanë, është e pa mundshme. Unë i kësha qenë para nëse e kësha pas, se na edhe i studium si organizati, i, i, i pysim organizatat e huja se ashtë, i ideje mirë kjo, se kjo, a ka edhe hullumtime shkencore mbi ato, edhe ka organizatat që kanë bërë shumë punë rrëth kësaj qështjes që në mënda cak, e kuri për i ndëgjojmë këto komuna që po dojnë me bo për 4.000 vene, na po thonë po bëne njerë për 100 vene, për 200 vene, e mos janë njështë të me 4.000 edhe pas taj nuk dina po, e aja del okay. ajo. Që që, shpes në dhe e përurojnë, asetën e shojnë njës pas këm planifiku staf sa duhet, njës pas këm me që kam i minë bat, kryesoria kontrata ka shku të nderi dhe shumë oh. shpes mesin në gërma këto. Jo, unë nuk kam shum, uh, shumë, së jam shumë optimiste në këtë aspekt saj për këtë institucioneve, jo pëse nuk janë të mundu, disa janë të mundu shumë, po duhet kapacitetet, duhet një ngrit kapacitetet, duhet njerëz me pas ma shumë, inspektor ma shumë, nuk kryhën këto pun veç të mendu që ë

qëndë dojnë sistem me u kryu, si njerës, që shkën të me registru fëmin, e ja merë certifikatën e lindjes, një do qan, i do të qani, do të më registru në komunën që i, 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 i caktohet, ose ku, ku dhe që jetën, do të me di që ka pëndohet me atë qenë, apo më bashtohet, apo rrëshohet në rrugë, apo denohet pronari nëse nuk është tu e majtë mirë, ose është të e do të dhëtë, dënë sistem u kryu rrëth, kësaj, nuk është një prejkë një v ju si organizate keni drejtu drejt institucioneve në këtë aspekt? Po, është strategia komtare që është aprovu në 2022, të torë 2022, që i ka gjitha është aprovu prej qeverisë, por nuk se... kanë aloku uh, budget për të. A, do të thonë, si mos më aprovu Po, në është perfekt, është, perfect, është mas, gjitha masat jam rana, që mënyrë shumë qëndrushme për 8 vjetë me uzidhë kjo situatë njëherë e mirë, Po gjithë se tash ja kanë fillu me disa masa, po ende unë nuk po duas mi prezentu ato, sepse nuk po... Dura mi pa që po uh, implementohen, okay. sepse me fjalli e mi lodhë, gjithmon ka idejat mira, edhe kur vjen puna tani mi financu ato ideja, ose mi, mi implementu, gjithmon ato që alën... Vasën për kryë për Prishtinë, në gjithë Kosovën. Gjithë Kosovën, në anën tjetër dhe komuna e Prishtinës, jo që nuk është mundu, po edhe nuk i ka marë për bazë uh, këshilat e uh, shëqëri okay. civile, sepse kanë mendu që din ma mirë. Nuk, nuk po themi asna që di ma mirë, po e kemi, pop, kemi pa idol, pak ma shumë, kemi dal pak ma shumë. Ashtu, në atë në ditën mere me këtë sandë, kështë që është mirë me në ndë gjuhë, i themi që uh, duhet kësë vele aktive, duhet, oke, okay, për bëni qandër për trajtim qanëve, për bëni qandër për strehem, fillon me pak edhe pas ta shkën të urritë, sepse okay. ma mirë është ashtu se sa me, me pas ideja shumë të mdoja dhe në fundë mos me u realizu. E sot që, që sa vjetë jenë mandat dhe dhe nivelli qëndror dhe nivelli lokal, Nuk kemi shumë uh, masa konkrete që e ndërmarë. Do të të komunat mirë kam boqë që kanë aloku bugjet për kastrim sterilizim, të pakten me u uh, uh, menagju kjo riprodhimi. Për anën tjetë nuk kemi intenzive, nuk kemi projekti intenzive. Ndallë për 3-4 muaj, për 3-4 muaj na eshojmë sa qani munët me bo klysh, po, dhe të të mbushët po, Prishtina dhe komunat tjera me klysh. Kështu që uh, ne pak dëshpërum këtë aspekt, sepse edhe po vunë qanë, po edhe po vunë qytetarët, pas taj edhe nuk po mundësh edhe me full me qytetarët, se po e në të irritum shumë. Sepse edhe na fajsoj neve si uh, uh, organizata e si aktivist, po në anën tjetër nuk shkojnë me trokit në derën e, e duhur. Po, e ta është dikos të i rakëshurë, sigurisht të thëtë, të në kriza të qytetarëve njërës po bëk, kriza e inflacionit, rritjet e shmimeve mm -hmm. krejt, edhe na po upim kohë dhe pare për qenë. Po, ashtu kështë të është të mbje kohët ashtë edhe, pare, edhe pareve. Dhe të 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 në nënkret vendet që menagjohet kjo probleme qenë, të rgojnë që kushtën shumë. Edhe nëse i vras, edhe nëse dojmë si 7.000 mi vraqen, kushtën një ashtë zakonë shumë. Nuk është vëqë ti dela të me, se ato masa Aja ma janë... Jen... Ajo dërte tash është edhe... Ndalume. Endalume. Endalume edhe... Vëqë eutanazia një humane lejot për qëndë agresive dhe o, të smutë. Po, me ineksion. Mi... Me ineksion. Ajo është që s'nin që anë i kujo, po edhe ajo duhet më bo me një farë mëse caktu ku uh, gjithë shka respektohet, edhe mirëqenja kafshës, edhe uh, këto që të tjera mjedisore, po së mund është me dalti me një alti ose diqka dhe fëshë me vra kafshën, po. kanë kalu ato kora. Po. Kështë që edhe eutanazia, edhe krejtë trajtimit, kushtush, është kitën të kushtush me prapë se prapë. Përës para eutanazis, duhet me, me marë me një strimë ore që anin, me promovu për adoptimja, e për një shansë, jo, nuk unë uh, thash më herët, ma, ma mirësh me uh, parandaluni problem se sa me u bë problemi dhe pastaj kushton shumë më shumë. Nëse merrem me, me identifikim dhe regjistrimin e çanëve me pronar, që është tash uh, obligim ligjor për qytetarët, po. edhe për macë mm. dhe për çan. Hmm. Dhe 10000 euro ose 20000 euro njëshë nuk e marrin çu duhet kafshën edhe çe braktisin kafshën. Asnjë dënim s'është jap deri tash. Po se si s'ka kontrol, nuk ka, nuk ka inspekt, do të thëtë policia nuk e ka përgjësimi ndalë që të tarë për këtë aspekt, inspektorat veterinarien aqë të mangët, mm. sa që nuk dija shkojnë edhe në për këto marketet e mishit e këto thertore që duhet mi kontrolu që të se ka ma i rëtë prushim, oh. që ta është mbetët, gjithmonë, ligjë i mjena, e kemi shumë në Evropë, jemi e, ndër shtetet e pakta që e kemi obligative registrimin po e qanëve. Po prapë, implementimi nuk zbatohet dhe nëse nuk në të shkohë njerës për këtë aspekt, atërë nuk kam e pas mm. asë njerë një zi. Sa është qenë janë pas të rejtë? Apo djetë, që në Prishtin, po ku dhe që e dim? Jo, se na kemi bu një, një numrem si organizat në Prishtin për momentin. Uh, po tentojmë që në me një bashkëpunim me një të huj me i në nivel vendit. Faktikisht kemi prit për shtetit pak me, me, me nëmbër shtetet dhe me, me bo bashkë, po nuk po shkojnë shumë ka dalë këto, po në Prishtinë kur i kemi bëu që një vjet e diçka që jemi tu i numëruar që ndan dacak, po dalin prej 2500 deri në 4000 diçka që janë në Prishtinë. Oh. Do të thash se dinamika ndron, se mundun me lind më shum, shumë, mundun me me taksi ilegal paska. Më shumë se taksi ilegal. e <laughs> do të thotë ka që janë mjaftuar kemi filluar para do të thotë kemi filluar për ditën ndërkombëtare që të thonë të kafshë kemi filluar dhe me numëruar për këtë vit për këtë sezon se se Komuna e Prishtinës e ka përfundu këtë projektin KSVL, ka së të rastë lësha, edhe është mirë këto vlerësime, këto monitorime dhe numërime më bo masë projekteve, që me pa dvërtet, me të vërtet sa janë me vatë, sa ka këllësh, sa, sa për një ka punu... Kryot një baseline, një bazë e numrave, të një shijet edhe ndryshimi ma mirë, kur bo të realizoj. Vlas... Edhe sa kam punu me të vërtet, se na e dim tash, e kemi bo dhe vitin i kalum të, të ori, e kemi bo, bo. Kemi bo dhe gjatë verës dhe pranverën e kalume e kemi bo numrimin edhe pas ta i kraso numrat se qësh ka shku që këj projekti i komunës Prishtinës edhe sa so, për një me ka pas efekt që ke ma asa Shtu që tash po presim se hala se kemi përfundu, po për dalim tani me, me numrat sakt, po që që pa më dje, ka pas kogja shumë qanë rrugë edhe klysha. Edhe në ana do të të që jënë shtatë zana, ose më barë se me klysha. Shtu që, që kjo nuk është një shaj e mirë, po shpesojmë që dy ruta tjera nuk na dalin ka qëmë qanë, se më varet, ashtë gjithmonë ka pjesë pjesë Prishtinës që ka ma pak e ka ma shumë, por me të vërtet duhet mi... mi mi rrit pak këto me intensifiku dhe projekte të kastrimi sterilizimit që të pak të në mos shumohen që anë. Këto, do më thonë, kjo është veç, veç përshtypje personale, do më thonë, dëshmi anekdotale, po një me, së po më kujtohet, do më thonë, sa qënd i shojmë rrugë gjatë ditës, shumë pak po më kujtohen që e kanë tash vathin e verë, do më thonë, veç është gjendja shumë evidente në rrugë që komuna, së po ku e Prishtinës, edhe në komunat tjera në vërtet nuk është që kompo shumë me vëdhë dverd, komunave që ka ndalë procesin e sterilizimit e qyshe theti, nëse ndalët njëherë, ata do më thonë shumohën shumë shpejt se një qenë mundët mi bodë... Ndëri nëndë klysh? Ndëri nëndë klysh. Varë të ashtë pimatësit? Ashtë vjetojnë në shumica e tëre, ata do më thonë nëse 5-6 mundët mi bjetu oh. dhe Ja edhe... fton dy me mbjetu se pastaj ata prap mbarshtohen kur i bojn 70 muj munën prap me u mbarshtu. Do në munët popullata më njerë për atë arsye dalin numra atëherë 2500 her 4000 të njësi mi qan va. Ose kemi edhe shumë aksidente rrugore na shohim që ka edhe që shkilen ështun, pastajta dhe的时候, pastajta edhe reduktan, edhe që qan pastaj edhe ajo e redukton pastaj edhe veterinarët nëse e shohin që një qan është shumë agresiv ose e e dhe i smut edhe i eutanazojn po shpresoj edhe se du, duhet pak me o. nuk, nuk mund na meloni qan agresiv në rrugë dhe pastaj edhe vun edhe qani se dikush dalë helmon ose rre ose e e e vrat mënyra jo humane. A ka, në... kësi, a ka kësi rastet të akmarit ha, qytetarve? Dhe dikush edhe përmend ke që ju në që dë qenë diko, hmm. në do më halla që si onë më dë qenë, njerë që i dojnë qenë, që i ka në hup, i ka marë diko, që i ka elmu, oh. i ka dërgu diko, dhe dë që ka flitet, për po ta shone nuk është që ju besaj jo, jo, shumë për pas kimi, dëshmi. Na kemi edhe dëshmi dhe i raportojme dhe në polici në prokurëri, bashkë me aktivistë dhe në komunat tjera, në ka para një ose dy, ku një që i ka marë bile ka shtinjer me një lokal, edhe ka dojshvi qatë se pipengojnë rrugë, Uh, diri sa kanë shku tani aktivist mi liru, pas taj ka shduk disa prej tyne, ka shti njëherë një, një grobë, dhe thët, edhe bojnë edhe kësi, kësi um, vepra jash mizore nda tyre. Mm. Kështu që mos me leju ata është më mirë një lajmru që agresiv, me bisedu me qytetar që janë të që nuk e surimojnë asë me ilona të qetë, mm -hmm. po gjithëse si janë që janë të smutë ose agresiv me largu, sepse veç po shkaktohet pas taj ma shumë kaos edhe ma keq qan për qanë për Ose ka, ka, nga një herë është vish një qanë alfa agresiv që është ai që i, i prinë tufës. Ndështë dominusi. Tjë, dominusi. Ndështë ta krejtë jeshtë janë shumë qëtë për po një le pas taj uh, pa, tufa i, i, po, i për cilë. Ma mirë është me gjë qatë alfën ku është në qatë tuf ose një ose dë, me largua ta që qanë tjerë nuk qëtësu, sepse kur po i hedmojnë tani qytetarë si po ndodhë vazhdimisht në lagjet në ndryshme... Sa ka I helmojnë, qëndë. Do në tonë tre, katër qëndë i kime një lagjet helmojnë, aja është dhe për njerë, nësa të dërëzikshme për njerës, a i dinë sa fëmija dhe latu me lujtë. Që ka nëse prejkë, a që se fëmija prejkë me ta, po se lunë... Të thëtë, të, të, të mu helmojnë dhe një njeri prej helmimeve që, që tentojnë mi helmojnë qëndë, ose matës, ose... Kështë që na gjithmonë, dhe bojmë thiri që dhe aktivistë për në rojtjen e kajve me qenë shumë, se nga herë qëndë neve në lagje nuk nga sulmojnë, po i sulmojnë tjertë. Se njëve në asociojnë të si, si, si njerës që i pëshemi dhe të vendit edhe që nuk, nuk ju bojmë dëmë. Po në anën tjetër du me kuptu që uh, edhe komuna du të me pasë në dispozicion uh, me njëherë ekipe që shkojnë me i marë që janë të agresivë, I, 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 i vlerësojnë paka shumë se a janë agresivë, a qyshë se a janë të smutë, po në anën tjetë të na përshome edhe në Prishtinë disa në rastë që i kim nga imru dhe nesi që janë agresivë, pas taj deni aktivistët, jo si ta une u shqej, kësë është agresivë, ta një komuna të tjo, kësë okay, qenë ka agresivë, se një dhe s'na sunmëj, dhe të, të duhet pak me, me qenë e thet dheri në këto momente nuk e as njëher një 100% pro kafshve në aspektin që edhe në momentin kur sulmohën të... Në qytetar me thonë prap uh, e ke sulmu ti i pari, se ka shumë shpesh përgjigje uh, mm. Kur ankot një qytetar që e sulmu prej qanëve dhe dhe A jo, kjo është shumë i qetë vesh nëse i ke botje diqka se A i nuk reagon në mnyrë agresive në normalitet jo. E që i ketë përngën, mandeji edhe si shëqëni edhe për me gjetë problem Për me bozë gjitë për problemin Po mandeji edhe si edhe në këto konfliktet edhe në mlejfë jo, cijën... Nëj kena dretë që nëse ju qasim i qytetarve t ajo vetë bota mazi ajo do të zjarri me zjarr nuk shuhet na duhet me kuptuar që okay kta